Për 32 vite më radhë, si askush tjetër, Sali Berisha ka përdorur kartën antikomunizmit të funksion dhe për llogaritë të pushtetit, duke shantazhuar dhe bashkëpunuar me bashkëpunëtorë të ish sigurimit të shtetit, bitë xhelatëve dhe figurave të regjimit komunist, të cilët kanë dhënë dënime kapitale për motive politike, ndërsa ditën për 3 dekada ka sulmuar regjimin komunist dhe ish sigurimin e shtetit. Sali Berisha kundërshtoi ligjin për hapjen e dosjeve që në vitin 92 formoi më pas çdo ligj për hapjen e dosjeve. I konsideroi në 91-shin të përndjekurit politik si llumi i shoqërisë dhe ishte përndjekurit politik u vendogjën të gjallë dhe hynë në greva urie vetëm gjatë dy pushteteve të tij. Sot Berisha kujtoi poetin Avzinela, i ekzekutuar me varje 34 vite më parë në qendër të Kuksit, duke shënuar një nga krimet e fundit të regjimit komunist në Shkrimoqje e Sipër. Berisha tha se Avzinela u vra për fjalën e lirë duke akuzuar se ekzekutimi i tij është firmosur nga Ramiz Alia dhe Kristaj Shrama, babai i Edi Ramos, për të cilin tha se duhet kërkoj falje. Pse Sali Berisha, dyherë non grata, përdorë her pas here edhe poetin e ndjerë për politik, në vitet 2019-2021, Çlirim Gjata ka qenë sekretar për çështje zgjedhore të Partisë Demokratike në zgjedhjet parlamentare të 25 prillit 2021. Gjata ishte kandidat për deputeti PD-s, ku mori vetëm 449 vota në Tiranë. Pas ndarjes Basha Berisha, Çlirim Gjata u rreshtua në krahun e Sali Berishës dhe Foltores. Gjata sot është një nga avokatët më të flakë të Berishës dhe kundër vendimeve të SBA-s dhe Britanisë së Madhe për shpalljen e Berishës në Ngrata. Çlirim Gjata është i biri i Rustem Gjatës, ish gjyqtar famkeq i regjimit komunist. Për postë të tjerëve, siç edhe konfirmon ky dokument, Rustem Gjata, më 4 shtator të vitit 73, ka dënuar me vdekje priftin Shkodran Hil Gjergjoni me akuzën e agitacioni dhe propagandës. Sipas Rustem Gjatës, prifti Hil Gjoni kishte sharu udhëzit e partisë, urrente regjimin, kryente rite fetare dhe donte Papën e Vatikanit. Ky, sipas Rustem Gjatës, ishte një krim i rëndë që duhet të dënohej me vdekje. Në vendimin e dënimit kapital të Hil Gjonit, firmosur nga Rustem Gjata, thuhet se Gjoni ka kryer veprime të ndryshme me karakter fetar si mesha, pagzime, rrëfime të tjerë, duke marrë në çdo rast shpërblime të ndryshme në tohola ose në sende të luajtshme. Ai ka agjituar dhe propaganduar për një kohë të gjatë kundër Pushtetit Popullor, të cilin ai e ka urryer vazhdimisht. Ka sharë udhëzit tan dhe ka shprehur se po të kishte mundësi do t'i vriste të gjithë. Personaliteti i tij është shumë i keq. Armiki vendosur që e quan veten fajtor vetëm se nuk ka bërë më shumë kundër Pushtetit Popullor, si gjatë hetimit para prak të çështjes dhe gjatë gjykimit ka mbajtur një qëndrim shumë të keq. Ai ka pranuar të tradhtojë adeun vetëm e vetëm për të shërbyer Papës në Vatikan si përfaqësues i Zotit në tokë dhe si i vetmi person që kujdeset për çlirimin e popujve, për t'u dhënë atyre çdo të mirë. Kjo është arsyeja që gjykata, duke marrë parasysh pasojat e rënda që kanë sjellë veprat e kryesuara prej tij, si dhe personalitetin e tij shumë të keq, e ka dënuar këtë me vdekje. Berisha e bëri Rustem Gjatën deputet dhe antar të kushtetueses. Gjelati i diktaturës që kishte dënuar njerëz me vdekje vetëm se kishin sharë dhe urrenin partinë, u shpërblye nga Sali Berisha fillimisht si deputet i Partisë Demokratike, më pas antar i gjykatës kushtetuese, më pas kryetari i gjykatës kushtetuese. Sali Berishës nuk i interesonte shumë nëse ishte spiun apo gjelati i regjimit, mjafton t'i shërbeje atij dhe pushtetit të tij. Madje sigurimsat dhe gjelatët ishin më të dobishëm për Berishën, pasi i mbante më lehtësisht në rresht për shkak se mund t'i shantazhonte. Pasi kishte çuar priftin në botën tjetër, Rustem Gjata u shfaq në kuvendin e parë pluralist në vitin 92, si deputet i Partisë Demokratike, madje mjaft aktiv. Në 5 maj 92, Partia Demokratike propozoi Rustem Gjatën si antar të gjykatës kushtetuese, më pas Rustem Gjata do zgjidhej kryetar i gjykatës kushtetuese për një periudhë 3 vjeçare. Kur u zgjodh antar i gjykatës kushtetuese, Rustem Gjata ishte deputet i Partisë Demokratike, si dhe ishte angazhuar për hartimin e ligjit në gjykatën kushtetuese si antar i Komisionit të Ligjeve. Tashmë Sali Berisha do të vendoste në krye të drejtësisë njeriu që kishte dënuar me vdekje priftin Hil Gjergjoni, ndërkohë që nëpër podiume i të akuzan dhe xhelatëve të diktaturës për llogaritë të pushtetit. Sot i biri i Rustem Gjatës, Çlirim Gjata, si për ironi akuzon Britaninë e Madhe dhe SBA-t se janë bler për të shpallur non grata Sali Berishën. Marrë nga shqiptarja.com. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.